Sonja dhe zëtri juftoj... Zonja dhe zënjusha. Vla, Zonja dhe zënjusha, Girma t'ka qika që ki bo si biber. Rëzi Girma ma të mdhaja, pak qfar njëri vla, qfar te me je. Hajde, shkojt, për 20 sekunda gati. Ej, ej, që shmë 20 sekunda, kur jem të të prit të t'lut, ti dush ma herë, nuk ka zë bitli 2 minuta ma për para. Fajl, që dhe, e, që non, prit, 8, prit, 7, që sht, 6, prit, 5, 4, prit. Përshëndetje, Zonja dhe Zonjusha, mikesha të emisionit ton. Ju urojmë 8 marsin, ditën e gruas. Argëtohuni me këtë emision, se kjo është kushtuar vetëm juve. E, e me i ljopë. Rini me ne